Familja Ndroqi dhe Ora News kanë dedikuar disa pako ushqimore për familjet në nevojë. Ndodhemi në shkollë të re, pra banesave sociale le të shkojmë të dorëzojmë këto pako dhe të sjellim sado pak buzëqesh. Shumë faleminderit për ju që më ndihmu me këto ndihmë. Gëzuar vitin e ri dhe mbarësi. Faleminderit shumë. Gëzuar vitin e ri. Ky është Kristiani i vogël, është vetëm 5 vjeç dhe thotë që në shtëpi nuk ka kushte ekonomike. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar. Mirupafshim.